Nuk do të ketë as përgjysmim të flotës së urbanove dhe as ndërprerje të aktivitetit pavarësisht se një marsi ishte ultimatumi i fundit i shoqatës së transportit për të marrë një vendim të tillë për shkak të vështirësive ekonomike me të cilat po përballet ky sektor. Po pas disa diskutimeve dhe premtimeve, i nxorëm në operim, por kjo nuk do të thotë që ne do të jemi të gatshëm për gjithë muajin të funksionojmë normalisht në transportin qytetas. Numri i aboneve është i njëjtë siç ka qenë në çdo muaj, nuk ka mangësi të aboneve. Edhe flota autobuzëve të rrethëve po has në vështirësi për shkak se funksionon me kapacitet të përgjysmuar. Për përfaqësuesit e shoqatës në rrethë, mosdhënia e mbështetjes financiare do të sjellë falimentim dhe ndërprerje shërbimi. Rrethet e Vlorës, Lushnjës, Beratit, ka një shkurtim të numrit autobusve, gati për gjysmim të tyre. Pavarësisht sforcave të mëdhaja që ne kemi hasur, jemi munduar të japim shërbimin sa më të mirë qytetarve. E me gjitha të nuk ja kemi arritur dot që të mbulojmë kostot. Në këto kushte do të vazhdohet të punohet me gjysmën e flotës, deri në përmbushjen e kushteve. Kjo është rradha e madhe në pritje të marrjes së aboneve në një nga pikat e tregimit të tyre në qendër të Tiranës. Disa kanë ardhur dhe një ditë më parë, por janë rikthyer duar bosh, ndërsa të tjerë kanë më shumë se një apo dy orë që presin. Abone ka, po vajtëm një orë këtu duke pritur edhe asgjë s'është bërë deri tani. Një orë thjesht shtyhemi dhe asgjë. Po gati dy orë po presim këtu. Këto thonë që ka, po të shikojmë. Inshallah s'mbarojnë. Për çfarë apo për të përgjithshmen? Edhe dje po e njëjta gjë. Keni ardhur edhe dje? Po, shumë rallë madhe. Dy ditë që presim. Se keni ardhur edhe dje? Aha.